Nga politika pak hynë, as kush nuk pëtel, nga Platon e Sturi. Mbi 3 dekada që kanë shoqëruar pluralizmin në vend dhe, për fat të keq, ende vjojmë familiarizimin me përcaktimin si periud tranzicioni. Një periud që duket e pa fund dhe që i vishen vështirësi të rritjes të normave demokratike dhe të funksionimit të shtetit ligjor. E bashkë me to, të gjitha ndërlidhjet kapilare që kondicionojnë shoqërinë, ekonominë e biznesin, rendin dhe median. Janë qindra arsyetime sepse jemi të dënuar për një periudhë kaq të gjatë tranzicioni, që nga mentaliteti dhe struktura shoqërore, ku totemi identitar është ai shqiponjës, në vetvete grabitqar që rrëmben dhe shkon tutje, dhe deri tek tipari për ulësisë në pushtetit, individualizimi dhe qytetaria në dremitje të thellë. Të gjitha këto qëndrojnë dhe bëjnë të tërën, por që në vetvete, kjo është tashmë është problemin nga poshtë. Pra dhe të qytetari dhe shtresat shoqërore që në të gjithë këto vjet janë bërë amorfe dhe në ndryshim të thellë. Pasi dikush pa brek është bërë milioner dhe një profesor dikur me ambicie, ka zbritur në shkallët e fundit të shoqërisë, ndërsa e ardhmja i ofron vetëm një pension mjeran. Të gjitha këto janë të pritshme në një proces tranzicioni, aq më shumë kur ndryshojnë sistemet, dhe fatet personale mund të quhen dëme anësore. Çështja është problematike nëse efektet e paqëndrueshmërisë dhe të pasigurisë të një tranzicioni zgjaten shumë në kohë, çka fut në depresion një shoqëri të tërë. Jo më një brez që i duhet ta kaloj këtë barr, por shumë më tepër. Ndaj vështrimin, më mirë ta hedhim lart, në atë që përbën elitën udhëheqëse të vendit, në atë që na ka drejtuar, në atë që na drejton tashmë dhe atë që pritet të na drejtojë dhe nesër. Çuditërisht vërehet se edhe vetë politika shqiptare është në një tranzicion të pafund, që shtyhet e rrotullohet në kohë dhe kjo bëhet me të njëjtët njerëz e me të njëjtat fytyra, që çuditërisht sërish vet ofrohen për të udhëhequr të ardhmen, ndonse e kanë bërë pisë lëmsh të shkuar në qeverisje së vet. E kështu tranzicioni nuk merr fund, të paktën jo sa të jenë frymor këto specie. Për gjithë çka ndodh, mjafton të shohim projektorët në llozhat e politikës. Janë aty të përhershmit, të buzëqeshur apo bubullimtar sipas rastit. Në çdo vend të botës, tranzicioni është një troshitje, një tundje sitës nga ku shumë llozhra e krunte skartohen e hidhen tutje, dhe ku vlerat mbesin në fund. Një troshitje ku ballafaqohen kontributet, arti qeverisjes dhe guximi për reformat. Një troshitje ku gabimi ndëshkohet dhe zhgënjimi të dënon me harresë. Por jo, ne jemi ndryshe. Tek ne nuk ndryshon asgjë. Dhe aty i kemi të ziun e të bardhin së bashku. Në të njëjtat poltrona nga ku janë ulur prej 30 vitesh, pasi në politikën shqiptare tashmë pak hyn, por askush nuk del më. Të paktën jo sa frymoria të këtë kohën e vet, apo të një katastrofe nga larg e lart, si një ndërhyrje Deus ex machina. Por ka dhe më keq. Imagjino që këta të përhershëm në poltrona 30 vjeçar të vendosin sozitë e tyre në ditët e sprasme që do kenë. Atëherë, tranzicioni do të lihet trashëgim. A kjo e bën më të rëndë gjithçka? Ashtu si në rastin e diktatorit të përshkruar nga Garcia Marquez, që ndërsa ndjente ditët e fundit të veta, nxirrte në skenë sozinë e vet që do ta zëvendësonte pas kreptimit e do të ishte imazhi i tij në vimsi. Të jepte atij uniformat ushtarake, i mësonte impostimin dhe tonin e urdhrave për vasalët. I shpjegonte mënyrën e të bërit dashurime të dashurat e pafundme që rrethonin dhe hilet se kur duhej përdorur thika dhe kur buzëqeshja. Pra ka më keq akoma, ndërsa mund të jemi të lodhur me këtë që kemi prej 30 vitesh, imagjino se çdhimbje pafund të vjen nga sozit. Sozi që mund të prodhojnë të tjerë sozije që e mbajnë të akaparuar jo thjesht skenën e politikës, por vetë të ardhmen.